kemi mërpritur vendimin që ka marrë qeveria për të rritur shumën me cilën plotësohet, po themi ashtu, kjo skem apo kjo mbështetje ndaj fëmijëve. Megjithatë, ky është një hap që ne kemi pritur prej kohësh, sepse prej periudhës kur një vendim i tillë është marrë në kuvendin e Kosovës, cilin edhe atëherë ne po ashtu e kemi përshëndetur, kemi bërë një thirrje, po themi ashtu, për qeverinë dhe institucionet për të ndërmarrë disa masa që në radhë të parë të sigurohet një qëndrueshmëri e këtij mekanizmi dhe po ashtu në radhë të dytë të definohen, të përcaktohen disa lloj mekanizmash që përshtaten me kontekstin.